Haide Imran. Ia, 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 spă Imran, ulum ce tu edhe te kryim ce tu. Haide, haide, fa nu ies pe ju ce vede kish. Haide, ia, ce tu, se haide o pa pregadit na. Ani, jo, s-a shpër bërë që edhe koha mirë, koha. Ju po që hajtë që një dojë, që dhe që dhe. Gjëvash. Falë njësë për juve që një dojë. Sko për se. Lopi shpër lirë. Bofshi hajtë. Amin, edhe juve. Type, une pej punës që aty e erta edhe me njerë se një varostin, i thira dhe këshin tjetër. Dhe thamë dollëm të këshyrum bre, qka kea, qysh ndodhi, në ndodhi se edhe si kojshi e një tëmë rast tragjek që ndodhe kështë. Halaj keq, shumë keq gjithat në kanë ndodhe, më zvet heq. Zdi që me të thonë. Po bre, isha Allah zdo të e banaj. Kur ma kesh në kanë ndodhe. Ti dinoj vlo punën në bongë këtu. Po, Fatmiri. Fatmiri, ka punu edhe ma herë që dinë ti. Edhe kishin shku hajnat, kishin thuj bongën me armë. I ka kindapu Fatmirin e dy tjerë shoktina që kanë të punu. Po. E kishin qunë malja të dikën shumë largë, edhe ata dy t'ja kishin vra. Kishin gjinë ata. Kolejk të ti, po. Shok të tina. E këto Fatmirin me kerë, po dyshuhe që kanë kallë këtë kerën. Valoj, i zetë qashtu njëva dhe unë. Zotë dhe ma mirë. Qashtu njëva që se hojnat për me zhduk rastin, me zhduk gjurëmt, e kanë kallë ata. Po, juve zotë i lash nësh. Dhe mosu mërzitni. Inshallah zoti ju nimon e ja ushto gajretin. Inshallah s'kim sa me bom rastiron po s'kim. Po ndodhe, ndodhe që ashtu po caktimi zoti. Në radhë që si pa fit mas po. Halo, nuk e di ta që po thunë edhe policia që po thunë. Po, po merën me procedura dhe ata. E neve me na falë se na përshkojmë aty pak, e kthehu ma pet me njëherë, nuk ju lojna vetën, veç që mos harëni se qitash një mërzi të madhe e keni bolë, veç edhe për gjithësi të madhe për jetimet, jetimin që e keni aty. E shala zotë ju një mënë edhe juve, edhe shpirtin e ti i shala e qenë gjenet. Shala, shala gjenet. Izen. Së fëndirë të shumë për juve. Së fëndirë. Gjëvat, me ditë mirë. Gjëzat, ditën e mirë, zotë ju një muftë. Ditën e mirë, zotë ju poftë e rujtë, vofshi hajrë. Kale ofshi të mirë. Ditën e mirë, zotë ju poftë e rujtë, vofshi hajrë. Lo, unë më dhe bëshku, se pushimi shkej, që të 3 ditë nëndzi i komorë për që të rast në orë, e që për të alohë mënet e nësarit, më kujdesi, se këna më kujfiti. Mos ki djetë për atë punë, lo. Dytë kena përgjësti, dytë kena obligim, e kena nipë. Unë kam uënu sa të mëjë në ato temen, po ti pëtë se tash dalin shpenzime ma shumë e ekonomi ma shumë e pare, shpenzime ma shumë e din, që është të vetë. I zetë, për pare më se ki dertë, unë e mujë mujë 400 nere të qenë, veç ti me nejtë goti e nësorit si këna më pojitë. Jo, për musë, nuk kam dertë për veti, po ti bale njetë për nësorin, për njipin tanë edhe e që ka pak pare i një martina se për mu, për din, së është problemë. Për zutin edhe për nësorin, gjithë herë jam i gashëm. Se kemë bërqë, se jetimit dhe të mirejt goti, ma shumë se të mista. E që të vjollë që shpinom qështu, besoj që ti kemi mojtë. Regullë, vlo. Hani, regullë, vlo. Inshalla vishë ka mirë atë ti, për një fatja nejna. Edhe ju musë mërzit një këtu, e një shumë dhe. Te utë, hajtë një pak të këpër, hajtë se Faruk i ka vendus me shkuset, të për cilëm. Miru pofshin. Miru pofshin. Miru pofshin. Nësar. Ate ditën e mirë, për mështë me zetë, e ki ogjin, për shka dë, më stanim. Në alë nësar vish pak shtë, e vë dishka shtë të qëllëm. Ditën e mirë, ogjë. E kalë mirë, shime. A, përshëndetë që jam e zetë. Hajde. Lo. Lo. Ditën e mirë. Me ditë mirë. E miru pofshin. Inshallah vish ka mirë. E flasë ma petë. Njëm. E mështë me zetë, e kalë mirë anë. Hajde se njëm ma petë.
Encer. Hajde këtu, shpejt. Çka? Pse pingut vlerën? Po lutra jam është atë. Lutra jote, ha? Të kom thoni 100 herë ku të merra e luinën, mos më jamor për dure. Falem, falaj. A mora vesh? Prit, ku më shkën? Këthe këtu. A i kryu që të punë maja që të më thonë? Ku? Krejt? Krejt. Edhe shko pastru e koridorin shpejt. Kaj. Se hino mos shpejt i pastru. Në carë ku përshkën? Ka është me pëshi koridorin se o i mafën. Po dhe po që e me bat jalen? Shtu kur s'ki ba, po dhët me ba sabër, ba atë mirë. E mën të Allah të kitë ba atë mirë. Ka që të burë që e mbohat dhe s'pi paguin më rëburë njështë? Po e morë, më pasizat. Po, morë pas, morë pas. Si, e ban, mujtë. Se po kalem? Që, që shie? Mirë, falmë. Ka që matë i sunë po alë, si e dalë ka që matë i knejtë? E di për besë, e di po, si jetë asë i Kosovë, mo. Që e ki punë, po lëvë dhe shë? Që, që shto të barë, atë. Jo, po lëvë dhe shë, po akceni? Që, pja ka lëvë, që po, po. E rëdha me ty, një barqë. E di ku të gatë, po, kështu jetë asë në Kosovë, shpenzime, po kemë, shpo që si punë. Më në logari. Po, po, shqipu në Elban, ka gjëmati, i ki ka gjithë këtë barqë, po, do isha në rrugë me nalë, djetë për thonë, po që? Dhe shumë, paske, 20 ma herët, 30, edhe 30 i ke marrë ditë, 80 herë kejtë bëjnë. 80? 80, vëllaj, nashtë të ke harru se ka gjëmati si e dalë ti i qeshë të minë herë di kanë, po qëtu e që ke shumë marrë, që kemë që me bëndë tash. Logarit e mirë që ke mundësi se 80 herë nuk, ose jam i nga trunë me ne kanë. Jo, jo, se bëjnë në këtos, nuk gabujmë ne, nuk jenë asë njerë si gabujmë. Që ki me data me kredi ki kur i ki marrë. 20 herë pas ki marrë ma herët. Plus 30, 50, plus edhe 30 para dhe dit i ka marrë ta fëmija tu. Të dhe tërë. Ti që shdo që ti kish punë, mund është edhe ma dhejnë që adin ka ku të gatë që adin mi përgoj ju. Po bisedajnë me babën edhe njëherë edhe flasën në shalla. O një anjevi nuk... që u bo ka gjaku e gjatë, jo dinjevi që. Nuk është mirë se shpejt do t'a këthej një përgjitje, një lidhje me t'hullat. Se nuk e kom përbis, nuk e kom ditë që e kam kaq shumë në bërë shtek ju. Anja, në regull është falë tjede me ata shpizve që ka që kina zbesej që ka bojmë, këto e kira të ina cakë në këtë donë, që u i kim... Lej, zetë se, mësë dhej me shtip shpizë dhe pas taj flasë. Anja, një dinive që u baku e gjatë. Mirë po përshme. Hajde. E, njerës, a bo pështirë bon në këtë Kosovën të, si pa gullë borë që të borë. Që kjo për shambull, kjo Hasani këtë. E i ka që dy mujës, edhe i ka krejt jashtë të borë. Krejt, i ka dy djemë t'jashtë. I pas ka 90 erë. A këti i po t'ja baj 100 erë, që të mëre. E kur t'vjen, pagun me rritje. S'kem që a i bojmë burë. Edhe nga peqtoj punë jetojmë. Që kjo tjetëri, edhe kjo i ka punë mirë. Ka gja problemër s'pi pagun borgjet. Interesant, kjo po pëllion. Që vlapën t'irë? Ka diçka për tina, me sigurin e i pare nëj. A, ta shumë. O, selam aleikum. O, aleikum, selam aleikum, a jemi njërë? Ku jemi mërë vlo, ka që një farë haji e kumë një ishe bon dhe ishe i ka që fellë në feja të mërë? Ko, vlo, në kumë të shkajtë dhe të në kumë pej, të zërë të në kumë ishë këtë fru. Vala, tje, në kumë, në kumë, në kumë, në kumë, në kumë, në kumë, po do ishe mja shkullë e hojgjës, vlo? Po, më hirë, më hirë, pja kalujem që të. Qështë e nësori, qështë e kam se dhe unë papesha, s'pom dhe unë rrahat. E nësori, ja, mirë, mirë, qështë, po, unë ka erpi mingus të fminë, qështë, ka pak, po, qa me bo. Në ka unë mojë më si qëra të sërme se fminje, në pak një gjithë i mukë, në e në hodë një edhe në nukë. Po, Allah, qëtash, ka gjithë probleme, po, e në rritë shpenzimet e gjithë dhe ditë, vishë, u bo ma probleme. Nuk di që du në mja bo me që të farë punë e këtë në market. S'po ka punë shumë edhe. Keni muaj, unë po mu së me zirni. Pa që ta stikë, da. Po, vlo, po, ka gja... A? Si që u 300 erë, dhe në merë.
E, nera të rritë, që ata kesh të tonë, boka gjak e gotë vëllo, s'ke që asë një pare, te dhe në që shna ke donë. Ja, ja, si marrë, e në jume, të të karru e në zonë e të smajtë. Ani, ani, vla, ani, falë mirë, sa një s'ko të marrë ku. E, në regullë. Ani, ani, vla, ani, kalë mirë, falë. Ajë, se dalë një marrë diku, në shumë falë mirë, nera të rritë. Ajë, për shëndesë, ajë, kalë mirë. E, shumë mirë, se ja paska di treni këse rrallë. Bab! Bab! O babi! Babi! Bab! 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 Mirë? Mirë? Qa ba? E posh një ndër. Pje pakoj, dhëm pakoj. Më rujt, qa pe andrë, qëpër andrë pe? E po është bovin. Po edhe, qyshe pe? Pje pakoj njerë që të zavë. Ama më shishe. Qyshe pe babin në andrë? E po është bovin, vra pojke dhe nga isha pas tina. A bre birë, okej. Okay. Birë pusha dhe pak. Pusha dhe pak, se bëhat kejtë mirë ka më bëhë. Mirë, mirë. Qysheti? A i mirë? Mirë. Mirë shumë. Po e nësarë, pëse si t'u luë me thëmija tje? Se ku po luë në na me lërat e mija, ku fi morë në tu, a gjizet mu pëm pisket për më rajtë. Po të bërtet i zetë, ja? Po. Ani, ku ke t'u shkuti? Te Djoliot, a është të shpia? Po, po të shpia është. Hajde, hajde shkojnë atje dhe ki me luë me apë. Që kanë ta kumpru, qëre? Ensari? Që mirë, hajtë që kanë një lunë. Në rrëve? Ja, ja. Pjetë mirë, përgjësi mirë. Kë gjithë e këtë ensarin? Ensarin e mora, që aty në rrugë më takaj, tha bënë me orë me lunë me djallin tanë. Mm-hmm. Tha shë pëse s'po lunë, thash me ata thminë që a i kini ju në borë. Jo, tha se për nërvëzohet, tha për migjen e vetat i zetin. Dhe shumë me të hatri, po i thash hajde, thash luj këtu. Ani, shumë mirë, pse jo? Po, po, mirë, mirë. E, kështu që dhe t'lujnë pak që tu. Okay. Unë e përshkoj e që atje kam edhe diqka punë. Okay. Shihëm ove. Shihëm. Kënot. A je bjot? Ollaj nga pak, nga pak. Ky vllau Faruku, prej Sjashtit, ki shu këtë pare. Unë falënderit. E ta jepja kunatës. Falënderit, që më Allah ju shpërblet. Falënderit. Po gjo. Që më pohin me atë, të vartë është e kime. E, Allah. Një në kunatë në Anglisë, jetën trektuar vëtën 50 euro. Qa me bo me to? Për këmin e vllau, për jetima vëtën 50 euro i patën për shdo mollë. Pa mja majtë është me 50 euro për shdo mollë. Pa Allah i nani mokë, isha Allah. Teut, pa? Unë ko vendos që kunatën dyna mi largu për shpije. Bëm ma. Së ke faj? Na ka lullë ma, zbesaj që mund me bajtë dhe vishë në puna banë e rëvajtë zëtit. E, për tëjtë është, bëllë kemi duru kunatë, po të është që me bo. Që ta thashtë flasën dhe me ty, unë po menoj me... Ku përmëllon me qua? Po, thasht të regaj përmëllon që po është atin për drëm. Ka hapsirë bëllë, a që e ma të me gjithë djallë,
se këtë vesh për na batalovi edhe mirë. Po më nuk kët kat i juni edhe kotin nalt të tjetë Farukut. Mirë. Ku vjen për Gjermaninë? Shumë mirë këna. E ka çatu edhe. Oj se të kunati jam si të ngut pak. Se jetu dash mi hi në hak edhe djalë vllat. E rre blenja, ti do më kallzon. Ku më ndos këto dhe më bën mos se për na shkënera ka me djalë. Që se dit pusht atje dhe rahatuosh ti për vetin, rahatuam këtë nalt, askim problem. Po për në regula, po na veç për kërkuna drita tona, për kërkuna hisen që baba i vetja kalon djallit. Edhe që unë si nan që jam. S'ki isham ka vëzën ti për drita djallit e për... Më su në fajnë ma shumë. E zët, ma me qëtësi, nështë me menu dhe një? Flasëm ku djenë edhe Faruku pak ma shumë edhe merën vesh për këtë parfume. Në regull, nuk ka problem, flasëm, ama t'lutna, është jetim, mos e hinin hak, i ki frik Allahun. Jetim, po ma mirë se cilje ka pjesën e vetë dhe s'kem të lashën me zveti. Flasëm edhe një herë dhe merën vesh. Pra kërdeni. E, po ma nuk shta kështë, në kalbiot është ma. E vërtet është. Së mu nuk shta me bajt ma. Mirë se na erë dhe këshike. Mirë se gjevi sa fa në rritë shumë. Po së do është më bëti lashe? Jo, është edhe me pa... E në sari ashte ju? Po. Në do më është rritë me djallë. Këshike se ja i mirë ti. Bëlla e mirë, me shëndet mirë jina po. A vrej si ka vdek Fatmiri i Zeti, qka është shumë keq po cilët me djallë. Pe maltretan, pe detyro me punu punë shpis. Po, hajrë në shala, shala bat mirë edhe për neve. Djallë, qësh është? Pa i mirë është me shëndet, po diçka për shumë po bona me rak, shumë po shë andrat që ja shumë, vazhdimisht për shë e babën e vetë në andër. Që ato jenë bo shumë me rak, vazhdo gjdo natë ka me përmenë, gjdo natë që kur bisedon me ta në andër. A keni pas të nej psikologë, ose të nej hoqë? Falla jo, me pas kërkun se këna pas, po jam mundu vetë mi bo pak me këndu kuram, po duhet me pas parasyshta. E dërgojnë aty ku në shofin se pse gjdo natë e shef në ndër. I në bo shumë marak. Në shpresa i të bëhatë ma mirë. Po, në shala. Besa, falim dirë qumë për kafe. Një habet. Ensar! A vjen shkuna në shpi? Besa, falim dirë të njerë. Një mirë. Do t'u shpërdi, falim dirë shumë. Ensar, dike një mirë. Dhe gjove që anë në tregoj ku shikja? Qa është? Për Ensari. Ensari? Pse? Qa ko? Nuk i ti do ndra thaj ku i shë, si kur anë këtët natës, edhe ajo gjë vetë shumë presion për jepke. Pobre për i zetin, kena një që qashtu edhe përshihet sili e ti në gjithë qdo herë. Po, i shala zote e u zënë bërë edhe ato s'kim qka me po. E i shala zote i një manë edhe këtyne, se zërë. E qa, qfar andra, qka thaj? Nuk e di sa përshëmë. Ensar, që ato punë kryjë ma shpejtë atë, hajtë. Mujte, që është kallove rrugës? Mirë, la, mirë. Shumë mira pas këtë që këtë dalë. Probre, e la pak, tash, t'ju shë pak që a i këtë këtë. Mirë shumë, tash, ko që shpesh po vjenë, e ki bo këtë sumë si me konë që t'ju shumë natë. Ja, bre, la, po të duke, këtë tash ma shpeshi, po nuk po vi krejt për që, po hotri e nësarit jam gjendje me orë, gjithë, se hotri ti po. Po mirë, mirë, la, po, kisha thonë që atë pare, sa i hargjëm për rrugë, ka shpesh. Ma mirë, shko me në do kishëm bo në e zidhi, kishëm bo diçka. Për dinë edhe që shush gjenë e situatë. A, vla, ti vishë të porët. Hajtë të për porët mëse ki delt. Unë edhe ashtë të pjë qaj, gjithë. Edhe gjithë kam ju qu. Sot jam shneshënë, të punëja tje, unë kam e punu për ju.
E di, Allah, që në animon, po, petin edhe veqë shu situata, këtë shpenzimet moja e... Problemet moja, petin edhe veqë shu në Kosovë. Po, e di, për atë arsivje edhe pjo qaj. Nësë anë kani, se në keni mua kje, e qka t'kini nevoj t'i veqëm t'hirë. E di. Nësë orin s'pejtaj. Teut! Oj, Teut! Hajde ku mejte se që erë dhe vlovë për i sasti ka arë. Aroksie, a i mirë, si ke kaluar? Mirë, a dhe i mirë? Mirë, në përgjësi. Familjen mirë? Mirë po kaluar. Mirë shumë. Ju a i një mirë? Mirë. Murën për mirë vetë? Mirë. A, në shqyqë. Faleminderit. Teut, në e banë ka i kafe? Po, pa tjetë. Ku me të nësori për ku nëmë, firma për e se qëtë, se më ati se ku më po. O, nësar, apo mësën? Qashtë, bravo. Veç, rreto e mësë, e banë të olë mirë, e kjo gjenë më staninë për këgjë. Apo? E mësën, apo vjen me lujtë? Hajë shka lujtë, ashtë i me. Lo. Pa, lo. Masjera puna e mësërit nuk dishta me mi hapë këtë bisejtë, po ka vendusë. Qa ke vendusë? Mi do. Me qitë nga shpinë tjetër, poshtë atje dikë. Nuk mu e voja nanën e tina. Kështë që ma mirë se cilin shpinë e vetë. Qyrë vlofa, poshtë, a da e tjetë imi. Kom pritë aty, edhe për qitë punë edhe tjeshtë me fullë pak ma shumë. Ollëm sa dofë, pa me da ga bemështë. Nuk pa me da, lo. E pse, lo? Nuk pa kjo jetim, alo nuk u rritë, alo nuk u bujë zëti veti, e ti mi da për e herë. Unë po mendoj që ma mirë është me kanë edhe në shpinë vetë. Nuk po mu i voja ma. Po nga trot me thmitë mije, po dalin probleme, kështu që ku me ndusë. Qa është ngosht ta paska pru, ha? E unë përshka po mënuna, përshka po pënaje, e që pore, sohër ti për më firën telefonën të që pore, për ton, e ti pidoj. E di, që na keni mu vo, po pëtine dhe vetë, se shumë probleme, shumë bashkë me thmi më nga tronë, kështu që ma mirë është, kësha thonë që me se cilin në të punën e vetë. Po, vlo, thmi në hodhe na, thmi në gjithë në tronë. Po nuk dohet mi do se nuk është aloj zëti veti. Ka dole që e ke murë, ka shpërgut këtë mund. Une përsa të kumë pritash edhe bisedujnë, pak ma shumë për të qysh dush, flasëm apet. Flasëm së dush, mi do njëherë nuk është këva. Joli dhe të më rritë edhe pak, mu bujë zëti veti, për pore, për qëka të kemi nevoj, nuk është problem. Unë jam atje, kam e punu për juve, për i do është... Për mu nuk është problem, dhe. Unë ja dalë diqyshe dhe, po mija me ka pak me dhe farë punë që të në markete, po punoj, po... Lohëm që le kitë mabet, pelohëm që të, koku me full për kitë punë, njëherë nuk bam i do, kjo të im do të mundur që të. Ma një lohë, të din veç, unë e kumë pas kitë menim, po flasëm apet dhe, ja bojmë diqyshe, ja bojmë një zilë. Po, flasëm, koku për këtë punë, flasëm, herët është me full për kitë punë. O, Gjemat, që përbën të? O, Faruk, aja orba? Salam aleikum. Salam. Aje mirë? Mirë, që të? Që shjeti? Mirë. Kur këke orë mëre? Aje marë që të djetë si? Ani mirë pas ke bon. Valoj edhe ashtu këm pas njetë me full me ty, kam dhe lafe. Ua? Po, ishë mund që dikone, hajde që të dikone se i kam dhe lafe me ty. Hajde për hajku që ka kohë të fej. Po, po. Po, që shka ljove? Gjom, alhamdulillah, mirë, ka të orë zëti që është. Ti që është po kalen atje? Mirë ti me, mirë po shkrujmë është. Ani shqyqyrë bre. E Allah. Tu, me këta djemët? Me këta djemë mirë, me të që kënë sarë që, ma me të që është. Po bre, pasha zëti, me këmë të shpirtin edhe lagjës. Ma hollës këtu e... Tash po më vje pa kranë me thonë, po... Jo, veç fol. I zetin po më duke që së shtu si mirë me... Mobre. Me njipin e ju. E... Keni deta ja nona e ensarit, që aty me gruta e më pishin kape. E kjo tani më kalzej, që posilet keqe pishtin me punu e nuk pilen me lukur, për kape në thëmija, për rejhe. E shumë keqe më të usil. E thash me full me ty që se niva edhe që më do këtë pëdën edhe me i do në aton, dhe më thonë me bo me ilonë ata kështu pa bobë. Edhe mise janë pa bobë, mise me i nda është shumë rëndë për ensarin, edhe për të dytë ata, edhe për nëntina. Kështu që
kisha thonë me bodi shka, mësele. Qështu i zeti, mësele a? Mësele i zeti, më vëllo i zeti. Nështë edhe lakmija i ka hinja së pëdi se qatë shpije keni të mire, e keni bot trete, qysh keni mujte, ti sa i keni mujte atje. E lakmija e prish njeri. Bash, bash, e dhe. Vëllo e. Kështu që në mësh... jam mënu, i kom qukë fare për dhe mujt, ka 300 euro, veç për s'me një kesh. Edhe që ke mene kje që i pas ka hinja dhe vidoha. Kër i përmene që aty edhe paret, qysh këshin thonë këtë nona e nësarit që nuk ja ka dho ka 300 soj kje quti, për i ka dho shumë pak. Shka po kujnë për? Valohe, une e di që ka që ashtu, këshur bërë diqka për pare, të ke funi së është problem, po më stil argani, më stileni vetë. Ja, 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 dhe të me kujnë me tonë, më të gjenë shpejnë, ja, ja, se i këmë thonë jo merë vesh me tonë që mes me i do, e më tha ju si doj. Që e ta shafete pas ka njësit për më abejti të vazhdu e ty fali dhe njës për ta dhjë për njës që për më gazën mu më ba halal po aja dhimë ka e djallit është pak e madhe e ron për mu e lemo për ty si mi gjetina po isha Allah Zotit një mëntu edhe ati amen tom, e këshur për diqka mos i le meru me i zetin këshur që pasat nështë ta edhe zbut e diku e ty e fali me njës e unë e fjell që tash me i zetin me shku me full se atje tim nuk e meritan ashtu me drejtu. Ani, ani falë pra, fal pra veç mësë nga tredje, mësë bëni në i fjallë, thuj me të mirë, këqër qysh që po bëni. Ja, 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 ma kena mundu me regullu, këtë punë qysh është mësë mirë, dhe se i që ka bërë. Ani, u bërë. Po që në ka dole? Ani, zëva. Me të mirë, selam aleikum. Aleikum, selam, zotë i trujtë. Falë njës për shtu që në treguve se... Sko përse. Bash pas në bos në vujmë i ditë që po drejta. Zotit trujtet një buft edhe ty. Ajta me në tonë vesh, opa. Mos pi banë mëre kjo në i shërë. Mos o guta mëron që i folja ti. Së darës dhe lojë. O Farok, mos... Shkaj. Farok, nëllë se pëviqa nej, bre. Qa bo, Allah? Qa e mu shfrujnë kështu e qa? Qa bo, qa bo? Po që kam tha Gjevoti, bre? A e vërtit? Qa tha Gjevoti, o? Gjevoti tha e ke dojë timin, a dojë timi o vlamin, a nikush. A Gjevoti të vëve sëna? Pa, e i mirë, vishmi shtu sëna mirë të vlaj, vishmi shtu njës me zveti. Sa bre vlo që ashtu se nuk o zëraj me rajt. Gjevoti tha e ka dojë vlamin e jetimin e ka qitë për drëmë. A u morë për neve kështu. Pa jo, bre Farok, nuk është e vërtit? Po mas i besa gjithë kujna, vlo. Qysh bëmë si beshë gjithë kuj, a falu ma dita e për mene vedem, edhe a thash dhe të mbarujem qitu këtë punë, ti apet si apet, e ke bërë qatë punë. Vlo, mos u përzimo këtë sene, në qo se da qëmë, nësarin merë me vetë jo vlo, merë atje, unë s'bëj e boj mo, për na përzijet për mingu sëmin edhe... Nga, mi morë nuk e marë, po ki mi mojë, se qashtu i na merë vesh, e amanet i ju një është i dyve, si të tisë jonë e njejt e kemi. Unë e ju mo. Unë nuk e moj, po, e ti bashka dush. Po, kujna për thu? Ty. E të më largo që... Izef, Faruk. E të dhe mo, kuat nuk du me të po këtu. Qa kene bre? Qa u bo bre? Shka për Gjermoni dhe mo... Kata ole bre? Me mu, mos t'ki punë kërë. Merë me veti që dënë. Kata, s'po e boj mo. Kata, se në rejqen këtu punë. Qa po do ti? Mos u përzdi gjatë. Ja, ja, s'po përzdi në unë shumë, po qërë edhe që shtu nuk shën. Ju jeni vlazni, njone ju shkaj tash mërzin edhe apet mi bo këtu sene jeni morësht. Kështu që nalë një herë, që të sënu. Ti, Faruk, hajde me mu dhejqë atje, ti ullu aty përsha, unë e vijë që tashmë. A ti e shtine, Faruk, në morë? Jësë, shtine. I kam dy fjallë me ty, që tashmë në flasë. Shka këshiri punë tua, hajde, Gjeva, Faruk. E mos u përzitin a mo. Qëre, morë me në nga thru këtë.